dashur dëgjues të Radio Fatih, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Si që dim, tashme me emër të Allahu Xhaleshanu, kemi filluar ditët e madhruara të muajit Ramazan, ku me mirësinë dhe begatinë Allahu Xhaleshanu do të jemi gjatë gjithë muajit Ramazanit së bashku me ligjërata të dobishme për neve si besimtar, po ashtu dhe këshillat e cilat ne mund t'i zbatojmë në këtë muaj të madhruar të Ramazanit. Sot kemi teftuar një njeri i cili është përkushtuar dhe ka haxhuar më shumë se dy dekada në thirrjen e islamit, në praktikimin e islamit, duke hedhur dritë, duke hedhur themele të reja për ndërtimin e qendrës së islamit të Tivarit, ku ajo rrezaton plot mirësi, plot begati, plot dhe plot fuqishëm jep zërin e saj të islamit në trevat tona shqiptare, po ashtu edhe në mbarë trevat e Ballkanit, si një ndër objektet, si një ndër qendrat më funksionale, më moderne dhe më të bukura që gjenden pranë nesh. Pra, një herit edhe kryetarin e Këshillit të Bashkisë Islame të Malit të Zi, po ashtu edhe një ndër profesorët më të shquar të medresës Mehmet Fatih, duke dhënë kontributin e tij në avancimin, në formimin e kuadrove të ri me frymë islame nga fusha e islamit, po ashtu dhe nga fushat e tjera të cilat neve në nevojitën që të kemi njerëz të kulturuar, njerëz me ahlak dhe njerëz me moral islam sa më të lartë. Bëhet fjalë për krye imamin e Tivarit dhe krye imamin e qendrës e islame, zotni Haxhi Muhidin Efendi Milaimin. Imam i nderuar, mirë se prenu ftesën dhe mirë se u gjetën në këtë vend të bukur ku shpresojmë që me këshillat tuaja të dobishme ne të hedhim baza, të hedhim themele sa më të bukura dhe sa më të mira në këtë muaj të madhruar të Ramazanit. Fillim, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kam përmirësi që Allahi na ka mundësuar së bashku që ta presim këtë muaj të madh të bekuar të Ramazanit, ku së bashku me xhamat dy muajt e më parëshëm, Rejep dhe Shaban, kemi lexuar dovën që e ka lexu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithsesi që e ka na ka porosit që ta kënojmë dovën e cila vjen: Allahumma barik lana fi Rejep wa Shaban wa balighna Ramadan. Pra, o Zoti im, na jep bereqet në këta dy muaj, Rejep dhe Shaban, qysh me prit Ramazan. Ne jemi shumë të kënaqur, nuk dim që ta shprehim edhe me zemër edhe me shpirt kënaqësinë Allahu Xhaleshanuhu që na ka mundësuar ta presim edhe këtë muaj të bekuar. Do të mundohem të jap disa shpjegime për muajin e Ramazanit, mirë po para se ty me i dhanë shpjegimet, disesi falemendrojmë Allahu Xhaleshanuhu për shëndetet e selavatet i jashtë për aqesin dhe sishtë ja qojnë Muhammedi sallallahu aleyhi vasallame, familjes e ti, shokve të ti dhe të gjithë besimtarve. Gjithashtu, ndaruri imam efendia, Enis efendia, knarësi të madhe, kom që keshprej dëshirë të bosh një intervju për Ramazan, për Ramazanin e bekuar me mua, dhe unë do të mundohëm që me pika të shkurtëra, me dhanë disa sugjerime, disa këshilla, për këtë muaj të bekuar. Para se mja filluar, duar që të ndaj me dëgjusit e Radio Fatihut, Radio Fatihës, të ndaj disa këshilla, a këshilli është një prej elementeve kryesore që besimtarit duhet të përdor kudo që të gjendet. Pejgamberi alayhis salam na thotë: "Dinu nasiha." Feja është pra nësijat, gjithësisht është këshill. Mos haroni këtë shembull. Njeriu i cili pranon këshill, i ngjan shembullit kur Allahu Xhaleshanuhu jep shi tokës e cila është shumë e etur për ujë, dhe pas shiut ajo është shumë pjellore dhe jep frytet e bukura dhe frytet e ëmbla. Në këtë grup hynë ata njerëz të cilët i pranojnë këshillat e mirë. Kurse grupa e dytë fatkeqësisht ka shumë prej nesh
që ma shumë i bojmë hyzmet kësaj grupës 2 sat parës, sikur kur bjerë shiu në një tokë me gurës shumë, dhe uj shiu kur bjerë në atë gurë vetëm largohet prej gurit, bie poshtë dhe nuk jep kur farë fryte. Kjo është shembull për ata njerëz të cilët nuk i pranojnë këshillat dhe mendojnë se këshilli nuk ka efekt, nuk ka butësi, nuk ka bamirësi, nuk ka fryte, nuk ka pozitivitet, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Pra, Ramazani, si Ramazan, është muaj i bekuar, muaj i Kur'anit, muaj i namazit, muaj i agjerimit dhe muaj i këshillave. Pra, këshillat duhet që ti pranojmë çdo njëri prej nesh, nëse dojmë kënaqësinë e Allahut xhaleshanu edhe në këtë botë, por edhe në botën tjetër. Ramazani në vendin tonë, Maltëzi ku jetojmë, po në përgjithësi në ish Jugoslavi edhe në vendet tjera, pak a shumë manifestohet me kënaqësi të njëjta, gjithsesi me adete të njëjta. Siç shqiptarët ashtu edhe muslimanët siç bosnjakët e tjerë. Pra, gjendemin e muajnë Ramazan, ja fillua muajnë këti muajt bekuar. Oj madhe Zot, të lutëmi të gjithë neve që të na japësh fuqi dhe inshallah të gjithë sfidave të përballojmë në këtë muaj. Se pari, të na lehtësosh këtë COVID-19, këtë pandemi, të na largosh dhe neve jemi më shumë se sa të sigurt se për ata të cilët, persona të cilët, në emër të Allahu Gjeleshanu e kanë bon jetë me agjeru e tërë Ramazanin, inshallah do t'i rush prej kësaj sfide, pra prej këti virusi COVID-19. Por, të lutëm i oj Zoti Madhë të i rush të gjithë njerëzimin pamër për asysh cilës fej i përkasim. Na edhim që duaja është një prej shtyllave kryesore të fejë, si shtot pejgamberi alejhi salatu vesselam, e dua i madhë din. Pra duaja është shtyllë e fesë. Pra me lutje edhe me dua, inshallah do t'i përballojmë edhe këtyre kësaj sfide të madhe e cila e ka është përhapur në anën mbar botës dhe e ka paralizuar botën në shumë projekte të ndryshme. Nëse po e lëm kët, inshallah Zoti na ndihmon dhe vazhdojmë temën me Ramazanin. Ramazani, siç e dim, që viti i dytë është për na vjen me një atmosferë krejtësisht specifike. Jo në atë atmosferën normale që shemë mësu neve ma herët, sepse duhet që të izbatojmë gjitha këto masat të cilat na vinë prej shtëpi së shëndetit, pra për të ruajtur shëndetin tonë. Masat të cilat do të na vinë prej ekipeve të ndryshme, shëndetësore që na japin neve, duhet të i respektojmë. Sa i përket teravih namazit, inshallah, besoj që do të falim teravih së bashku me xhamat, do t'i zbatojmë të gjitha ato masat dhe inshallah do t'i përballojmë këtyre kushteve të cilat as pak nuk janë të mira për ne, mirë po pa tjetër duhet që të i respektojmë. Të ndërshëm, vlëzër dhe motra, muaj Ramazanit është muaj i bekuar, muaj që na bjerë në familje tona kënaqësi shpirtërore. Duhet të dim që Ramazani është kushti i katërt themelor i Islamit. Islami ka 5 sharte, i katërti është pra Ramazani. Ramazanin e kemi obligim të gjithë neve të gjithë jemi të shëndosh fizikisht, psikikisht dhe jemi në moshë madhore si dhe gjindemi në shtëpi, nuk jemi udhëtar e kemi obligim të agjerojmë Ramazanin. Të gjitha ibadet të tjera që i bëjmë, duhet të kemi parasysh, të gjitha ibadet të që i kiti në ka urnua Allahu Gjellëshanu, edhe namazi, pra edhe zëqati, edhe haxhi, ato neve në përkasë. Ndërsa agjerimi, thot Allahu Gjeleshanu në Kur'anin famlart, esau muli wa në ezi bi. Pra agjerimi është i imi, a unë për agjerimin posaçërisht do të shpërblej të gjitha ta të cilët e agjerojnë Ramazanin në emërtim. Pra,
Allahu Gjeleshanu për agjeruësit e vërtet, për agjeruësit me zemër, për agjeruësit me dashuri që e kryin agjerimin e Ramazanit, dhe i përballojmë të gjithë sfidave të agjerimit, gjithsesi i përkushtohen me zemër dhe me shpirt Ramazanit. Allahu Gjeleshanu për ata besimtar ka përgatitur në xhenet një vend të posaçëm dhe një derë në xhenet e cila quhet Rayan. Ajo derë do të jetë vetëm për besimtarët e devotshëm, për agjeruesit e devotshëm, për agjeruesit që e kanë respektuar Ramazanin pra me të gjitha ato tiparat e veta që i ka Ramazan. Çka është më rëndësi? Shumë është më rëndësi se neve, edhe pse jetojmë me një ambient shumë interesant, kemi punë me lloj-lloj njerëzish. Ju lutem, një prej këshillave që na ka mësuar dhe pejgamberi alayhis salatu vesselam, dhe është shumë i domosdoshëm që ta zbatojmë të gjithë. Nëse dikush mundohet që të na hidhrojë çka këtij muaj, besoni se pejgamberi thot: "Kush ju fyen në Ramazan, kush mundohet që të ju hidhrojë në Ramazan, ju vetëm përkujtoni edhe thoni: Enesajn, un jam agjërues, Allahu xhaleshanu na largon më njëherë atë hidhrimin ton dhe do të qetësohemi çështa agjërojmë Ramazanin deri në fund." Ramazani pra i ka ato heshit, a ka atë zbukurimin e vet. Për atë, një prej zbukurimeve të Ramazanit është edhe iftari. Si thotë edhe pejgamberi alayhisalatu vesselam, agjërimi i ka dy gëzime, agjërusi ka dy gëzime. Gëzimi i parë është që e ditë që ka mu të ku me Allahun xhaleshanu, që Allahu ka me shpërblyer për agjërimin që ka bën, dhe gëzimi i dytë është që e hetojmë neve gëzimi iftarit. Kur i afrohemi sofrës, s'ka kënaqësi më të madhe ai minutë i fundit, ai sekundë i fundit me zorë presim për me hangër një kafshat bukë, për me tregue që kemi agjëruar në emër të Allahut xhaleshanu, dhe tash në emër të Allahut me begati dhe që na ka dhënë Zoti, me bereqet që na ka dhënë Allahu xhaleshanu, do ta ham një darkë bukur, që ajo darka çdo agjëruesit, për çdo agjërues është ushqimi më i shijshëm, ushqimi më i mirë, pa marrë parasysh çfarë kemi servu në sofër. Pra sa ai njeriu i çështë i untuar, si thonë ne, atij çdo ushqim i vjen i shijshëm. Allahu posaçërisht jep një shije posaçme, një orek posaçëm gjatë kohës së iftarit të gjithë besimtarëve. Pra, ju lus që sa më shumë të organizoni iftare për jo shumë njerëz, sepse këto masë duhet të respektojmë bashkë mundësive tuaja. Inshallah, si për është duke shkuar puna, Allahu na lehtëson, edhe kjo pandemi do të largohet gradual, edhe do të hapet pra mënyra që sa më shumë të organizojmë iftare. Një prej punëve, një prej veprave të mira që besimtari mund me bën gjatë muajit Ramazanit është edhe me organizu iftar. Pra, ju lutem, organizoni iftare me më të afërt tuaj, me të afërmit tuaj, me njerëz që i doni, me fëmijët tuaj, sepse me organizimin e iftarëve Allahu xhaleshanuhu na i zbut zemrat tona, na i afron zemrat tona dhe na bën inshallah besimtar më të devotshëm. Të dashën regjus, shkeputim i pak nga emisioni për të lënë në sfond një ilahi të përzgjedhur posa që ishtë për ju, dhe kthehemi përsëri pastaj me imamin e nderuar, disa këshilla dhe një përfundim sa më të bukur ashtu si që dina e vetë. ربك نادي حمدا يا الله ذكر الله.
الله شفاء فضل الله عطاء فرد واذكر ربك نادي حمدا يا الله dashur vëllezër dhe motra, përsëri u kthyem në studio me imamin ton të nderuar për të vazhduar emisionin ton mbi Ramazanin e madhëruar. Siç thamë në fillim, pra Ramazani është edhe muaji i Kur'anit. Ju kisha sugjeruar të gjithëve, sidomos ju që e lexoni Kur'anin në gjuhën arabe, në gjuhën origjinale, sa më shumë të lexoni Kur'an, sepse Kur'ani është një prej ibadeteve që në iknarë shpirtre tonë. Për atë, neve këtu në vendin tonë, sidomos Malzi, posa qërisht e për disa venden gjamia djetra, organizojmë mukabele së bashku me gjematlin. Pra mukabele është një tradit e vjetër që në kambet neve prej kohës turqve, që ta këndojmë së bashku imamët Kur'anin dhe Kur'anin t'ja përkushtojmë të gjithë besimtarve, pra sevapët e lëdhimit Kur'anit të përkushtojmë të gjithë besimtarve, t'i ndajmë gjithë bashku edhe të gjithë vakifave ata që e kanë pasuruar bashkinë islame, gjithësisht kanë lënë vakuf tokën e tyre. Edhe ajo është një heshi e madhe për Ramazan, dikund pas namazit sabahit imamët të kënojnë, dikun mas namazit drekës, më dikun mas namazit gjinis, kryesisht për çdo ditë nga një gjus i Kur'anit lexohet me imam dhe me prezencën e xhamatit. Mirë po, për ata që nuk e lexojnë Kur'anin në tekstin arab, pra lexojnë edhe në përkthim në gjuhën tona, sepse Kur'ani, leximi i Kur'anit është burimi kryesor që ta mushim me bëmirësi dhe me mirësirat Allahu Gjeleshanu shpirtin tonë. Besoni, ata që se kanë pas praktik dherën tash, filonja këtë vit, por çdo dit nga një gjus, edhe në gjuhën Shqipe, ledzoni,
kini me pa çfarë knejsi të madhe kini me nije duke lexuar Kur'an. Edhe për çdo ditë kini me ezgjeru diapazonin e diturisë, sepse mesazhet që i çon Allahu xhaleshanu në Kur'an e Kerimin janë të pashtërshme, janë shumë të bindshme, janë shumë frytëdhënëse, edhe u a bëjnë jetën më të gëzuar, më të kënaqshme, edhe Ramazanin më me kënaqësi me e përjetu. Pra lexoni për çdo ditë nga një xhus 30 ditë, 30 xhuza, pra tër Kur'anin, edhe leximin e Kur'anit përkushtoni atyre që i doni më shumë, fëmijëve tuaj, prindërve tuaj, ata që janë gjallë, ata që kanë ndruar jetë, kryesisht Kur'ani të gjithë gjeneratave, gjithë njerëzve, edhe gjallëve, edhe vdekurve, normalisht ju jep fryte, edhe bëhet inshallah shkaku kryesor për më lehtësu Allahu xhaleshanu edhe këtë botë, edhe botën tjetër. Pra, Ramazani është muaj i rahmetit, muaj pra i mëshirës Allahu xhaleshanu, muaj i magfiretit, muaj i faljes, pra Allahu xhaleshanu na e fal mëkatet, sa më shumë më bën istigfar muajin e Ramazanit, sa më shumë më kërku falje Allahu xhaleshanu, besoni Allahu xhaleshanu do të na e fal. Nuk ka mëkat që nuk e fal Allahu xhaleshanu, posaçërisht duke qenë i agjëruar. Ai i cili ngre duart lart dhe e lutën Allahu xhaleshanu për t'ia hjek Allahu xhaleshanu dhimbjet, për t'ia hjek Allahu xhaleshanu fatkeqësit, për t'ia hjek Allahu xhaleshanu mërzitë që i ka, për t'ia hjek Allahu xhaleshanu gjitha sfidat e ndryshme, besoni është garancion më i mirë pra leximi i Kur'anit dhe lutja në muajin e bekuar, muajin e Ramazanit Sharif. Natyrisht, për çdo ditë Enis Efendia ka më përgatitur për Radio Fatin, Fatih, për ditë ndëgjuesit e Radio Fatihes nga një ligjërat gjatë muajit Ramazanit. Keni më pas mundësi që të ndëgjoni ligjëratet të ndryshme për Ramazan. Besoj që do të kënaqni këtë muaj. Allahu xhaleshanu e shpërbleft komplet kolektivin e Radio Fatihes, prej kryeredaktorit dhe gjithë ata punëtorët që punojnë në këtë rast, edhe Enis Efendin, e inshallah do të kemi raste edhe në misione tjera të marrim pjesë për të dhënë dhëna pozitive për ferin ton dhe për vendin ton ku jetojnë. Dhe në fund, e lusë Allahun Gjellëshanhu që të na pranoj të gjithë neve agjerim. E lusë Allahun Gjellëshanhu në këtë muaj të bekuar, që të na i plëcoj i madhi Zot të gjitha dëshira tona, të na e uzoj në rrugë të drejt neve, fëmijë ton, nese prindrit i kemi gjallë, të na e pa Allahun Gjellëshanhu dashuri dhe respekt ndaj tyre, a nese kanë ndruar jetë, pra kanë vdekur, Allahu të i mëshiron dhe të i shpërblen me xhenetin më të mirë. O Zot i madh, na largo këtë pandemi, na largo këtë Covid, na kthej jetën normale, të japim besën që të të bëhemi besimtarë më të mirë, më të devotshëm, dhe të bëhemi prindërt më të mirë, fëmijët më të mirë, mësuesit më të mirë, nxënësit që janë studentët më të mirë, pra të japim fjalën dhe të japim besën që kemi më bën shumë më të mirë se ç'kemi kanë. Na largo këtë smundje, o i madhi Zot. Në largo këtë liksi. E lusë Allahun Gjeleshanhu që të nëjëshoj të gjitha begatit e kësaj bote për ne dhe të nëshpërblej inshallah me gjenet zbashku dhe zbashku të hymë ka dyërt e rejanit në gjenetin më të mirë dhe të takohemi me njerën më të dashur të Allahun Gjeleshanhu dhe njerën më dashur tonin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu e shpërblef me të mira imamin e nderuar për këshillat e dobishme të cilat na këshilloi neve dhe duke u lënë në amanet të Allahu xhaleshanu ju përshëndesim me selamet e ngrohta nga unë Enis Hoxha, mirën të gjofshim deri në emisionin tjetër, qëndroni në frekuencat e Radio Fati për shoqërinë tuaj më të disponueshme. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.